qa botë si kalu, të zemë e kështë dalë prapë misë qëtë shopi. U bo e treta herë rresht, dhe më thonë, 3 mujë si nëzirë misë qëtë shopi, nuk e dipsë. Misë qëtë shopi zakonisht duhet qitet nga data... Nga fundi mujë të zemë, jo... Ka misë mujë, po nëjse, ka... Pada kanë natru në gjionë, kanë bo në i kabinë. Po ma mirë për ne, ne që s'kemi qatë bëjmë hargjim në diamant, a dhe fut në aty të misë qëtë shopi hargjim, dhe këtë plagu. Kështë, ma mirë... Nëjse, vazhdo një shionë i video në zemë, Para se më nisë video, bëni like videos edhe subscribe të njëjtën kohë, ty e njëkohësisht edhe lini komentin pak poshtë sa përqind ju ka ra ky Mr. Shopi. U bë treta herë domethënë, pas kafeshë të bukur këtu, unë s'kam hap hera parë që hap tash këtë Mr. Shop pa hap me video. Kështu kam pas që ka dal, po ta hapim një herë edhe ta kqyrim çfarë bëhet. Try lucky. E provojmë këtë, edhe ta shtypim stop. Inshallah, për shembull, vjen ai 90% ose ai 99.8 ose ai se di domethënë, a më vesh po. Puna është të mbim pak e lartë apo më shumë ta që ngara një temë deri tash. 80, 75, ai s'kan fatin më bë. Nëse 5, 4, 3, 2, 1 jam të shtyp me kishtin e majt. Oh, ec, ec karm, 56, 7, pa, pa, për pashëm, 74, 75, nuk lëvis për t'jo dhe ma veç a i shko, nuk shko ma shumë. Pyt është kërë. Nese, o zemra, dhe që ma kënë tu, max direkt, ma bë me sy kjo, kjo kutia, për zotin. Ku është e lidi, o dagu? Vajmë herë litën si pëllim, o e s'pas ka e lidi. S'pas ka e lidi pas. Pas ka lidhe pas e bërësh, vajlesh, duhet me marrë me këshu. Ku e lidhëm? Kjo veshja shiga, spektakel në duhet. O mërë hapo. Ja, se shif kam dhëtë. Varja, marrë ca kutia këshu, skari. Max, që a thudhë. Oke, marrë ca kutia këja. Max, tu. Oke. Ti hapim pas të këta ma servisin një një Kutia inkubatore këtu Max Uuu 200 Në të atëm kohë Ajde okej Qa të marim tjeder U pëllëcu ki bode Po pëse nuk shifët ma bërë Moso, moso vesh e gocëre Ja marrë së do tjetë vesh e gocëa ja qa thute Marim prap kutia skari Max këtu Okej Po si ka mundësi që s'ka vojë lidhe më dalu Marim prap kutia këja prap këtu Okej Që të marim tjede? Shqyën që më marim tjede? Ta marrë veshën e gocës Dhe edhe marrë veshën e qunit o papunë E marim, këtë hajt 400 diamant dhe për hajr Mas i shtif sht... I morëm treta këta Ske që me marrë tjetër dhe unë i kam krejta këta blogi që dhe Krejta Ka të nduke që kam për që duke ku ta që Rum, 5 rum, rumet Kre, ta të këshyrën dhe 130 Ajt për marrë një 130 diamante 5 rumet Tëshi, u morëm 5 jashtë Uj, po kjo që është A, po, shife, shife Qa mërë tu? A dhe këtë e motën dhe jep ka falja së jet Kape, kape pak E te gisht bodi Se ku bod kjo njetë realin së më dhësh Nise, që du me bod këtu? Mërë këtë E mërë këtë ditë për ditë, një nga 4 Nise, ma mirë do bëndë Po të në qëndë, nise atë shovën e pamë këtë Shovën një veshin në bërë, ku është? Qa thot tu? I hedhim i sy Tavim hirë ta kutia të... A kës Kone dhe skari I qëtë të dy nivel 5 këta Se pak dun Eee, shive, shive Kja veshja që i ga një E bugur kësho Kape pa kape Sa...
10, man. Nejse, për të herë ta shohim këto ke weapons të qenë pak a kanë të shu. Një për 5. Kjo zhoma të shqit veshët kratë të lirë. Me këtë efektin. Po këtë është qa do. 4 shqit co po dagu për një për 6. Kur të marë plavë rogën, dhe qenë një për 6. Po kjo. Kjo desha e për pak. Atë për t'i blejnë një. A qumë me këtë pesti, përgjë që dhe efekt kësho. Nesë, ma mirë dhe bot, ma mirë dhe bot. Qa më ratë tje dhe unërë? Ka që më, së më haqë në tje. Që bëjmë shonë, të opi të. Kjo vesh që asukë bërla, ma mund pëlqe. Nuk e di për ju, bo. Mund po më pëlqe e shumë të. Nesë, të herë rësh që shqit. Karejna, misterios shop për bërë, qa bëtë që? Qitë i herë, prap, uuu, në pasë nërë dhërata këtu mërë zamra për që studi, waaaaaa. Pësi më gjukë që veqe veqe? 10 rume. Waaaaaa. Eee, mirë, mirë, o dagu. Sa pata? 4.000. 5.000, më nese. Ma mirë dhe bëtë. Po si kam si që sështë e litja mërë burë, do të me marrë litën këtu, pa puna. Ta marrë me litën, apo ta lejnë. Besë, da marrë nëjë ditë tjetër. Sot skena të rezime e marrë. Kjo është akonti më vëzama sa për djenis. Komentoni pak sa për shindjua Raulja, edhe boni like, subscribe, shif në video tjera.